Në ambientin sportive të kolegjit Hasan Riza Pasha, është zhvilluar finali e kampionatit pranveror me shkollave nëndvjeçare të bashkisë së Shkodrës. Specialisti detyrisë arsimore rajonale, Endre Çako, teksa falenderoj gjithë aktorët që kanë kontribuar në realizimin e këtij kampionati, a i tha se këtë vit kanë marrë pjesë më shumë se 2200 cenës. Te kampionat pranveror, numri shkollave ka kanë jashtëzakonisht i madh, mi 2200 zonës, ma gjitha shkollat nëndvjeçare të Darit, kanë marrë pjesë në aktivitet dhe ajo që është më e rëndësishme, të gjithë nxënësit, të gjithë ekipet sportive kanë performuar shumë bukur, janë zhvilluar gara shumë mira dhe sigurisht më të mirë arrin që të marrin edhe trofe. Më duhet të falenderoj nëpërmjet kësaj interviste të gjithë edhe aktorët të tjerë, më duhet të falenderoj shkollën Pjetër Meshkalla, shkollën Maria Ndimetare, sigurisht edhe kolegjin Hasan Riza Pasha për ambientet sportive që na kanë vu në dispozicion gjatë tyre 3 muajve. Gjithashtu një punë shkëlqyeshme kanë bërë mësuesat e edukimit fizik me gjithë nxënësat, po ashtu edhe gjithë kjo aktivitet është gjykuar gjyqtar, si në futboll, si në basketboll, si në voleybol, edhe në gjitha sportet e tjera dhe duhet i falenderoj pa mas. Gjithashtu partneriteti jon me qendrën kulturore të fëmijëve arrin si thosh maksimumin, sepse ne vit mas viti po përmirësojmë edhe shërbimet, gjithashtu edhe cilësinë e gjitha aktivitetit si ne si drejtoria arsimore rajonale Shkodër bashkë me qendrën e kulturës. Ndërkohë, për përfaqësuesin e qendrës kulturore të fëmijëve Agim Troshani në këtë kampionat vjet re, jo vetëm rritje cilësisë së nxënësve në lëndën e edukimit fizik, por edhe një pjesëmarrje gjerë e shkollave të fshatit. Marrin pjesë shumë shkolla dhe veçanta e këtij viti është që kemi shumë shkolla nga fshatrat dhe që po përfaqësohen denjësisht në sportet voleybol, basketbol dhe patina. Pa përjashtu dhe shah e ping-pong, ku kanë marrë dhe trofe. E veçanta e këtij është që dalin element cilësor dhe që trajnerët e ekipeve si nxhir vinë dhe seleksionojnë në këto kampionate elementin më të mirë që i duhet për ekipet si nxhir. Ky organizim në zonës të shkollave nëndvjeçare të qytetit të synon të përfshi të rinë të nësa më shumë aktivitete sportive. Nga viti në vit organizatorët po e kthejnë këtë aktivitet në një arenë gjithë përfshirëse për të gjitha moshat dhe fëmijët të shkollave nëndvjeçare. Ndërkohë për shkollat fituese u ndan certifikata, medalje dhe kupat përkatëse.